بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أتشهد نعمنا الله جل جلاله دوكا فالندروار تماد الزد from your seat dhe begatit e tim pa fund dhe pa numërta. Një prej begative të zotit dhe shqe në mundsoj edhe sot në bje dhe më këtu me lejim e ti edhe me cakimin e ti. Dhe zërë të ndërruar, sot me lejnë Allahu Gjeleshanu kemi tëftuar hoqën ton, kolegu ton, vajnë ton, Ulfit Fejzullahu ka preqeva. Me i ligjerat, me emrin Allahu. Me emrin Allahu, ku ka më të mënë sa emrin Allahu Gjeleshanu. Por, si që kemi zakonë dhe si që kemi abet, unë e kam thënë edhe përsëris, nuk duhet t'i hajmë shumë kohë mysafirëve, sepse sot nuk kemi fletë për t'i gjë imamin, imamin nuk duhet kemi për ditë, por jemi për mysafirë tonë dhe për mikun tonë. Nuk duhet të ndalen ose të kaloj pa falenderu edhe i herë mysafirë që në kanë ndërru sot, gjithashtu ju falenderu edhe juve, se në juve kjo ndohet edhe më bukur dhe më këndshme. Zoti ju nderoj gjithë dhe Zoti ju ashpërit për sevap, edhe juve, edhe këto vezë të cilët kanë ndërhapur edhe kanë ardhur në këmbë sot me në respektuar dhe me në ndërruar. Me lusë Allahu Gjeleshanu që të ketë profitime dhe të ketë mirësi në të gjitha të vepra, edhe në shkrypë për veprave të mira, të cilat në bëjnë dobi këtë jetë dhe një dhe tjetë. Zoti ju nderoj, Zoti ju shpërblet me gjithë mirë. Njohja e dytë është për ju e xhamatit të nderuar,
për ju vëllezër besimtarë, dhe për ju të pranishëm, plus Allahun subhanehu ve teala që gjithë ata që jenë bo sebe, me në taku në këtë vend shpina Allahot, Allahun e boftë mundur mund taku në gjennetin e ti, thuni amin. Me emrin e Allahot. Shtu titullohet dersi mësimi leksioni ligjerate e sonte? Do të ndajmë disa mësime, urësi dhe urëzime nga fjallët e Allahot dhe fjallët e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Të nderuar të pranishëm, Bismillahi me emrin e Allahot, apo Bismillahi Rahmani Rahim me emrin e Allahot, mëshirusi madh dhe fort i dhëmshëm. Sa herë në ditë, brenda 24 orëve ne themi me emrin e Allahot, pra Bismillah. A ndal të kush pej neve me ndal me mendu, me abu një matematik, një logari, sa herë në ditë unë e thonë Bismillah. Apo, sa herë në ditë unë e duna me thonë Bismillah. Unë për vetën time i kam numru, kam bo një logari. Po kështu po shprehem, me 10 herë ndihmë themi Bismillah. Mirë, valla. Pasi që themi me 10 herë ndihmë Bismillah, të 10 herë disa janë nivelin dhe shkallën kategorinë e detyrshmërisë, fartit, vazhjimit, synetit e kështu me rratë. Po më përgjësi me 10 herë, ndi të themi Bismillah, me emrin e Allahot. Val, a imi ndalë me mendu sinqerisht, me analizu, do me thonjën dhe kuptimin e me emrin e Allahot. Vallahi, si korok të Allahot a zërëgjet ndalën dhe të mendojnë, pak, për emrin e Allahot, me emrin e Allahot, gjendje e tyne do tjetë pak më ndryshe. Por kjo është një nimet dhe një mundi që nga kanë dëru Allahu a zërëgjet, që ne jemi të jemi pjestar të emrit e Allahot dhe pun tona, veprimet tona, ti fillojnë me emrin e Allahot. Allahun e i buftë mundur që ta kalojmë këtë dynja, dalim nga këtë dynja me emrin e Allahot. Sa jemi falenderus dhe Allahot azze ve gjellë që jemi të pjestar, gjemat, bashkësi e emrit Allahot. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot dhe pendaj me jukët, thot sikur ndonjëni prej jush ta ketë në dispozicion ta posedoj kejt dynjan dhe qka ka në tonë. Mendoj kejt dynjan. Mukon me qenë prone jukëja. Pasi që ta posedoj kejt dynjan, tjetë pronsin tonë dhe, dhe pas saj ti të thosh, thua shpresh dhe thush, Elhamdulillah. Vet inspirimi i Allahu që ti me falenderu Allahun azze ve gjell, është më e madhe se sa kejt dynjaja. Sepse dynjaja shkon dhe është përfundimtar, kalimtar dhe kalon, dërsa vetë falenderimin që e kibon dhe Allahot subhanehu wa ta'ala ajo në vetët. Pra ta falenderojmë Allahun azze ve gjellë për mirësit e ti, pa numër ta. E falenderimin dhe Allahot azze ve gjellë shprehet duke falenderu me zemër,
duke falenderu me gjuhë dhe duke falenderu Allahun Azza wa Jall me veprime dhe me veprat punë tona. Pra këtu përfshihet tauhidur rububie njësimi Allahun Zotrim, tauhidul uluhie njësimi Allahun në adhurim, dhe tauhidul esmai wa sifat njësimi Allahun Azza wa Jall në emrat dhe cilësit e ti. Të nderuar pranishëm, nuk po i përmbahem rendit të ligjeratës shëllypin rregullat dhe rendet, po kështu që do të thotë do të jemi më afër njëri tjetrit, pa komplikime, pa ngarkesa. Ju edhe pe kuptoni kosovarësin tonë, po? E mirë. Po kalojmë një histori, pra Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut Azza wa Jall, gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit, mëshiruesit madh, fillon edhe surja e parë në radhitje e Kur'anit, Elhamdulillah. Apo? Por me emrin Allahut Azza wa Jall, edhe pejgamberi alayhis salatu wa salam është emnu për pejgamber, të ty, është emnu. Iqra, bismi rabbi kelledi khalak. Kur të dalemi dhe në fjallën e Allahot Azze ve Gjell, lezam, so urni Allahot ndaj pejgamberit alayhis salatu ve selam, sojmë se Allahot, apo Gjibrili, erdi me fjallët e Allahot dhe i ta Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, iqra, lezam. Cila ishte përgjigja Rasulullah? Ta anë, ma anë bi qarihin, nuk di, lezam. Këtë e përsriti Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem tri herë. Me logikën njerëzore, ajo që ishte e logjikshme nga Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem që të përgjigjet melekut Gjibril, unë nuk di me lezu. Kur i thuhet personit lezo? Nëse ai e ka diçka të shkruar dhe i thuhet lezo, ai duhet me lezu. Ose nëse diçka e ka në zonë mendje, me lezu. Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem as njënën as dytën nuk e kishte. As nuk dinte me lezu dhe as nuk kishte diçka në zonje që për me lezu. Allahu Azza wa Jall e njëhte pejgamberin e vetë. Këtu orientalistët i bojnë behone. Pse Allahu Azza wa Jall i thotë pejgamberin vetë lezo, kurse ai nuk ditë me lezu? Po Allahu Azza wa Jall i tha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam lezo, se ti nuk e ke mundësinë e leximit, se nuk ke nxon diçka, as nuk ke shkruar diçka para vete që me lezu, por lezo me emrin e Allahut ton që ty të ka kriju. Pra, bismillah, apo me bismillah ne i nisim punë tona, fjalë tona dhe çdo gjë që është e pamundshme për mendjen e njeriu. Çdo vështirësi dhe telash edhe sprovë që vjen përpara, me emrin e Allah, kur fillojnë punë tona, veprimet tona, aktivitetet tona, angazhimet tona, aty vjen bereqeti. Pra, të nderuar të pranishëm, ne jemi xhamat i thartë besimit dhe imanit që çdo gjë lidhet me emrin e Allahut Azza wa Jall. Andalemi të mendojmë për Bismillahin. Te Bismillahi, pra Bismillahirrahmanirrahim, përmendet emri Allah, o ndë të qohim disa mësime shkurt, kalimti.
Dhe përmendën dy emra dhe cilësi të Allahut, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Pra me emrin e Allahut Azze ve Xhel, çdo gjë është kriju. Të nderuar të pranishëm, është e rëndësishme prej besimtarëve që ata, apo mësuzve, o gjallarëve që gjatë fjalimeve dhe bisedeve, gjatë derseve dhe ligjeratave, apo organizimin e ligjeratave të bojnë kuadër, apo do të tashkjellojnë kuadër dhe të ajeteve dhe fjalme të Allahu të Azze ve Xhel. Nuk është e rëndësishme me bo kalavallëk dhe me mush, do të fjalimin dhe ligjeratat me ajetën, ka thonë Allahu, ka thonë, është, por, qëto ajeta, apo qëto fjala, apo qëto pjesë të ajeteve, të ndalën dhe të mendohen, të analizohen. A jemi ndalën dhe njëherë sincerisht me mendu, me djetëra herë dite, e shqiptoj me thujnë Bismillahirrahmanirrahim, me mendu për këtë fjallë të Allahu të Azze ve Xhel. Të ndëruar dhe të mësitarë. Me emrin e Allahut, me kuptimin dhe domethënien e fjalëve të Allahut subhanehu ve teala. A dini me çka kemi të bëjmë? Me fjalët e Allahut. Vërtet ishin, unë shumë namazin e akshamit shumë sime mora gjatë lezimit të ajeteve në qatin e parë dhe dytë. Dikush për pranishme mund thore se unë nuk e kuptova, nuk është fjallë të Allahut, nuk kuptohen me përkthimet e fjallëve të Allahut, sa kuptohen me shpirtin dhe kuptimin e zemrave. Kemi të bojnë me emrin e Allahut, kemi të bojnë me fjallë të Allahut, subhanehu ve teala. Hadë të ndalim i pak, një fjali, fjali një ajet për ajeteve surës El Kef. Qka thot Allahu Azze ve Xhel për fjallë të veta? Allahu Azze ve Xhel thot Kullahu kanë
si kur gjithë drurët që gjende në tokë. Analisa e mendoje, gjithë drurët. Allahu Azza wa Jalla thotë si kur gjithë drurët që gjenden si përfaqen e tokës. Aklam bohen pena lapsa. والبحر يمده من بعد سبعة أبحر تيشن بينا ديتي بوي شكريمي اتي شتوى تاتي اذا شتات ديت ناتي جيد دروت سي برفاچن اتو كوز بوين بينا dhe jo një det, dy, tre, po shtat detra cilën njënja pas tjetërës ma nëfidet kelimatullah prap fjallët e Allahut Azze ve Gjell nuk përfundojnë pra kemi të bojmë me fjallët e Allahut kemi të bojmë me emrin e Allahut së gjdo që fillon dhe që emrin e Allahut ta besojnë dhe ta përjetojnë Kjo është e rëndësishme të nderuar pranishëm. Ndaloni, vetmoni, hini një tika, një orë, dy orë, disa orë, një ditë, shpejë, gjami, me ndo për fjallë të Allah të zëvegjën kuptim, vëllahi nëse zemrat tona, pastrohen dhe mbushen me iman, kur nuk do të ngopen nga fjallë të Allah. Allah, po të lutna me emrët të bukur dhe cilësit të atë larta dhe me emrin tonë më të malë, bushin zemrat tonë me iman. Me emrin Allah të zëveqen, ti kujtojmë edhe disa fjallë të Allahut. Allahu të zëveqen thëllë, Emma gjerale se aji pra Allahu që e ka bo tokën qëndrushme. Allahu Azze ve Gjell e ka bo tokën qëndrushme dhe ne tani po qëndrojmë. A ka matë mirë se sa Allahu që e ka bo tokën qëndrushme? Këtë kjo kërbo me emrin e ti. Emme gjerale وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارَ E ka bënë për tokë lumej وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيًا Dhe po ashtu Allahu Azze ve Gjell ka ngritur tokë male وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزَا E ka bënë mi dy deteve penges بل أكثرهم لا يعلمون برشميت عن يزبه كت نكدي أقا إله مع الله أقا كراس الله زوجته أقا ديش كاتش دوت مفيلو مأمر ندكوي أيام الله كيو أشتايل شدي duhet me zemrat tona dhe me shpirtin ton të ndjejmë dhe të përjetojmë. Allahu Azze ve Gjell thot, Emme ju gjibul muhtarra i dhe da. A ka matë mirë se Allahu që i vjen di nevojtarit, A ka matë mirë se sa Allahu që i vjen ndihmë ati që ka nevoj të madhe. Wa yakshifu
مشيت ويجعلكم خلفاء الأرض. Dhe ju bon prej atyne që ti gëzoni dhe ta trashigoni, trashigoni tokë. E ilahu me Allah. A ka krahas Allahu zot tjetër? Kalilem me të dhe kërur. Por ka pak prej njerëzve që kujtojnë dhe mendojnë fjallë e Allah të zëveqen. Të nderuar, lezër. Tjetojnë me fjallë të Allah të zëveqen. Ti kujtojnë fjallë të Allah të zëveqen. E gjithë kjo realizohet dhe arrijet me emrin e Allah të zëveqen. Edhe njëherë, po e përsis pyetjen. Sahar ndite i nderuar i vëllah besimtar dhe motër muslimane thu bismillah. Pasi që kohën e kemi të limitume vetëm po pa i përmend hadithet e pejgamberit alayhi salatu vesselam, po i kujtoj kur duhesh apo duhesh vazhdimisht me thon bismillah. Fillimisht kur e vesh, kur vesh diçka, duhesh me thon bismillah. Kur hynë banjë, do shumë thonë bismillah. Dhikri para abdesit, kur ta filloj, bismillah. Gjatë hyrje të shpejt, bismillah i walejna, o bismillah i të kharejna dua dhe lutin. Duaja hyrje të gjami, bismillah i o salatu o salamu ala rasulillah. Prej lutjeve të mëngjesit që vazhdimisht, mëngjesit dhe mbramjes, dhikri të mëngjesit dhe mbramjes, bismillah i ledhi la e dhurru ma asmi i shekhu fil ardi wa la fil sema. Pasaj doat para gjumit bismike rabbi wadhatu gjembi deri në fund. Doaja vdekurit kur futët i vdekurin var bismillahi wa ala sunneti rasulillah. Nëse dikush fillon me ambur ofshima ku me pime bismillah, e kështu në rabbi. Si gjitha këto i kenin burojën e muslimanit. Por ajo që është e rëndësishme, pra me emrin e Allahu subhanahu wa ta'ala, do të ndalemi pak minuta në emrin Allah. Para se ndajmë disa mësime dhe porosi, të nderuar vëllezër, është një sure prej sureve të Kur'anit, që i ka 22 ajete, çdo ajet fillon me emrin Allah. A ka mundësi dikush të përgjigjet cila është kjo sure? Është një sure prej sureve të Kur'anit, ka 22 ajete, dhe në çdo ajet përmendet emri Allah. Sure Mujadele. Sura Mujadele. Dallo dhe lezoni këtë sure. Emri Allah përbohet prej tre gjermave. Elif, Lam dhe Ha. Dhe gjatë shqiptimit emrit Allah goja mbetet e hapur, nuk mbyllet. E gjithë kjo ndodhë për lehtësime që në raste, në momente të vështira, në momente të fundit jetës, kur nuk ke mundësi, apo a? Jo në raste dhe momente të ronda dhe të vështira, që të ketë mundësi mu shqiptu me lehtësi, fjallë, Allah, emri Allah. Po mos të harojmë edhe dëshmija dhe shahadeti, la ilahe illa Allah, përbohat vetëm se të të kombinim i tri gjermave, elif, lam dhe ha. Që që jam ne, me lezu më te për emrin Allah. Ulemaja të metit islam, është një mendim prej mendimeve që në thonjë se emri Allah është njërin dhe emrat më të malë të Allah të zëveqen. Që në hadith kuptojmë dhe mësojmë se pejgamberi alayhissalatu wassalam thotë, kur i lutesh me këtë emër, Allahu Azze ve Gjell, duas, lutjes, kërkesës, nevojës, tonde i përgjigjet. Kemi tre
Por, emrin e madh të Allahut Azza wa Jalla. Por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndëgju njonin ku e bo një lutje. Dhe Resulullah që ka ta? Thënë këtë lutjen e këti është emri, disa emrat Allahut Azza wa Jalla ka përmend, sahabiu që është lutë Allahut Azza wa Jalla, dhe pejgamberi alaihi salatu wasallam thënë këtë dua dhe këtë lutje ti është emri më i madh i Allahut Azza wa Jalla. Këtu kemi tre hadithe. Po për shkak kohës, nuk të t'i përmend të thotë hadithet. Njëri prej dietarëve është një, do të thotë njëri prej dietarëve të njohur, do të thotë Selman al-Awda, e ka një libër me Allah, me Allah. Për mendimin tim është njëri prej librave, do të thotë më i kompletuar, do të thotë lidhje me emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe ky dietar i përmbledh, do të thotë, këto tre hadithe dhe se njërin hadith do të thotë përmendet një emër i Allahut, tjetrin nuk përmendet. Kështu që i mbledh, i bën grumbull të emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jalla dhe jemi, do të thotë, para tani këtu përpara jemi me këtë dua dhe me këtë lutje. Shpresoj që ta mbani mend. Allahumma inni es'aluka bi anni أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام الحي القيوم. Pra është përmbledhja e emrave të Allahut Azza wa Jalla në të tre hadithe dhe në këtë dua dhe në këtë përmbledhje është njëri prej emrave më të mëdha të Allahut Azza wa Jalla. Sonë. Përse të ne? Lutuni Allahut Azza wa Jalla me sinqeritetin më të madh, me vendosmëri, me edukatën dhe me terbiën më të madhe, Allahu Azza wa Jalla do t'i përgjigjet lutjeve dhe duave tona. Edhe njerë, Allahumme inni es'aluke bi enni eshhedu enneke ent Allah La ilahe illa ent El ahadu samet Alledhi lem jelit Walem julet Walem jekullehu kufu wal ahad El mennanu bedi'u samawati wal ard Dhul gjelali wal ikram. O Allah, po të lutem me këtë dua, me këtë lutje, në këtë lutje është njëri prej emrave të tu më të madh, na fal gjithë neve që jemi këtu. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala na bëj të mundur që dalim nga kjo dynja faqebardh me iman me la ilahe illa Allah Muhammedur Rasulullah. Kemi edhe dy emra dhe cilësitë Allahut Azza wa Jalla, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Të dy emra vjedhin prej fjalës Ar-Rahme, që do me thonë dy cilësi dhe atribute sifatet të Allahut subhanahu wa ta'ala, që me gjithë mëshirën e vetë, i mëshirë ploti, i shëherohë të vetë kështu. Që do me thonë me pa nevojtari. Ja ne jemi nevojtar për faljen dhe mëshirën e Allahut, ja kush. Kullu ibn Adem, khattaun. Çdo kush për njerëzve ka bërë Resulullah thotë. Wa khairu al-khata'in at-tawwabun, dhe më i miri për atë gabimtarëve është ai i cili kërkon falje dhe vendon për tevbe. Pra Allahu Azza wa Jall me rahmet në vet, me mëshirën e vet na sheh se ne jemi nevojtar. Pra ka këtë kuptim me pa nevojtarin, do të thotë shihet se robi njeriu ka nevojë për diçka. Dy, Ar-Rahman, Ar-Rahim, e ka kuptimin më të zbut zemra. Do me thonë, ndjen me ndi keqardje. Kur ti, ndjen keqardje për mëkatin, gjunahin, gabimin, Allahu Azza wa Jalla bën rahmet dhe të falë. Dhe tre, me i dhanë ati qka ka nevoj.
Ja neki mi nevoj për faljen për Allahu t'jakush. Së ndëruar. Sahabiju, një prej sahabëve, ytë për i nga mërë në njësë në të rusën. Oj, dërgumi Allah. A hymë në gjennet me punë tona? Për i nga mërë në njësë në të rusën. Por që të thënë, jo, ne me punë tona mujë me i gjennet. O sahabiju kërë e shtarë, tha ojë dërgu me Allah, po ti, thot asu, përvesë që nëse përfshin mshira dhe rahmeti Allah, të sëgjë, Muhammedi a.s. Më i zgjedhuri njërëzit, më i daluarin mes në pejgamberve, vula ta pejgamberve, i mbrojtën pejgamimeve, për vetën me tha, askun me punë të mija, me veprime të mija, me i vadetit të që e boj, nuk mujnë me i qenet. Tani, qka është i vadet? Asë mjetë i punën e i vadetit e definon që i unë islami unë i të mija, dhe të tërë i vadet u isë unë gjanim, li kulli ma ju hibbu Allahu e Allah, i vadetit, adhurimi është një emën për mlesë, li kulli ma ju hibbuhu Allah që për bledh vete gjdo të që e dhënë Allah dhe është i knaqën minë në akuali wal efali prej fjalme dhe veprave dhahira wal batëne tjashme dhe në brendshme tani ibadet është e gjithë jetë ajon e ne jetën ton a jemi duke organizu me bismillah me emrin Allah të zë vëgjën të kujdojnë fjallë të Allahu të zëvegjene. Një lutje prej lutjeve dhe duave, Rabbena, la tu zib kulubena ba'de i dhe hedejtena, o Zot. Mos lejo që zemrat tona devjojnë, të largohen prej rrugës dhejtë, prej uzimit. U heblena mille duke rahmet, dhe neve na jep rahmet dhe pëshirë, inne ke nëntë l'wahabë, ti aji i cili dhëdhoron shumë. Pra, ta kujtojmë rahmetin e Allahot, ta zëveqen me emrin e Allahot. Po ashtu edhe me emrin e Allahot, ta kujtojmë edhe një gjahë. U emmen ledhine bjëtët, u gjuhuhum fefi rahmetin la. Jam do ftyra që do të zbarë dhe dhe do të shkëllqenë. Edhe gjithë kjo ndodhë me rahmetin e Allahu të zëvëgjen, hum fiha khalidun, këtë ftyra do t'jenë përhershme, përgjit mosme qëtët, Allahu në i postë mundën bukon për të ne. Ar-Rahman, Ar-Rahim, e gjithë kjo ndodhë me mshiren me rahmetin e Allahu të. Allahu të zëvëgjen, i drejtuat pejgamberit dhe i thotë, nëbë a i bati, Enni, enani, gafuru, rahim. O Muhammed, lajmëroj, tregoj, bonja vëqar, a i badi, e rabëve të mi, inni, vërdetune, enani, gafuru, rahim. Unë jom falë si madhë, e rahim, shiru si madhë. Inë në ledhina amenu, u aminu salihati, ata të cilët kanë mesu besin tëmët. Dhe veproj dhe punoj punë të mira, se jenë gjahalu, lehumur rahmanu, vudda. Dhe Allahu Azzeveqen, arrahman, i gjithë më shishmi, Allahu Azzeveqen, do t'i japë, do t'i dhuroj dëshuri. Pra dëshuria në zemrat e besin tëmërve, është me rahmeti, subhanahu wa ta'ala. Mendoj që i kohën e kimi për fundim, mendoj që të ndaj edhe disa mësime, du thot për 2-3 minuta, ku është erënësishme të nderuar të pranishëm që ne, që ato pjesë të Kur'anit që i dim, apo që i lezojmë mas shpeshti në mas,
duhet dim do me thonjë edhe kuptimin e fjallëve të Allah të sëqë. Nuk mendoj bindjen dhe përshqypjën e kom që gjithë që të pranishmi që janë, të gjithë e dini apo 95% e dini kuptimin dhe do me thonjën e surës e fatja. Shqipë, zbonë, dyshe nuk mërë. Qështë kiti mu përqendru me qenë ma ju vëmendshëm lezimin e Elhamit, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, apo lezimin kër e bon imamit? Aqë sa ti ke dhije dhe pësë në kuptimin dhe do me thonje dhe me ndonë fjallë të Allahu të zëvegjen, aqë je ma afrë Allahu të zëvegjen. E dashuria, shpresa dhe frika duhet përjetohen në përmjet surës e Fatiha. Dashuria, shpresa dhe frika. Elhamdulillah, a çdo lart, çdo hamd i takon Allahut azza wa jalla. Kur e falenderon Allahun azza wa jalla, i bën hamd Allahut dhe thuh, elhamdulillah, ketëbon me dashuri. E dyta që shpresa. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يجيث مشرشم الرحمن الرحيم ذاتيش برسان رحمتنا الله عز وجل ذاتريتك فريكا مالك يوم الدين Malik, sundus, bret, i vetëmi në ditën në gjykimit. Kujtojnë, ti kujtojnë fjallët e Allah të zëve gjelës bashku, po i gjithën gjithë do të shkatrohet dhe do të përfundoje. Allah të zëve gjelë përëtë. Limenil mulkul jau. E ku së të sundimi? Asni përqyqje. لله الواحد القهار رحمة الله عز وجل ألوس الله سبحانه وتعالى ما أمرتتي بكر ذات سيسيتتي تلارتا نبوي تمودر ذا نبوي بأتوني جيئة تون تأغانيزوي ما أمرنا الله عز وجل شبتيمي سكسيسي أردمريا پرپاريمي باش بتم سيب me emrin e Allahut dhe në emrët Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusë Allahun azze ve gjithë në falë gjithë neve. E lusë Allahun azze ve gjithë rahmetin dhe falje e ti dhe tjetë në bine edhe në gjithë besimtartë dheri në ditën e gjykimit. Lusë Allahun azze ve gjithë që edhe herave tjera takohemi, po lusë Allahun azze ve gjithë që në bojtë mundur apo tja u bojtë mundur që edhe ju në vizitoni në vendet. والحمد لله رب العالمين